Bisedo me të ftuarin tonë në studio kemi zotin Besnik Baraj, deputeti Partisë Socialiste. Mirëmbrëma zoti Baraj, faleminderit që erdhët. Pra në datën 22 dhjetor do të vendoset nëpërmjet një referendumi nga qytetarët nëse Shqipëria duhet ose jo të importojë mbetje. Ju keni deklaruar që nuk do të pres kaq zgjidhja e kësaj çështjeje pasi nëse Partia Socialiste vjen në pushtet, brenda 100 ditësh do të marrë pra një zgjidhje. Konkretisht çfarë do të bëni? Unë do thosha që spari ne duhet të sqarojmë publiku, ndonë se kjo është bërë në emisione të ndryshme, qoftë nga përfaqësues Partisë Socialiste, qoftë edhe nga shoqëria civile, cila është arsyeja që Partia Socialiste apo shoqëria civile është kundër këtij vendimi që ka ndërmarrë qeveria e Sali Berishës. Kjo lidhet kryesisht me faktin se situata mjedisore në Shqipëri në këtë sektor, pra në sektorin e menaxhimit të mbetjeve, është mjaft problematike dhe kjo duket qartë pasi si thua mbetjet plerat kanë mbuluar Shqipërinë, i gjen ato kudo, të përhapura i gjen në Lumenj, në Liqen, në Det, i gjen në mjedise gjatë rrugëve nacionale, i gjen pranë shtëpive tona. Pra tregon se praktikisht ne kemi sasira të konsiderueshme mbetjes. Bëhet fjalë për rreth 850.000 tonelate. Dhe ndërkaq ne pa zhvilluar një politikë e cila duhet nxjis praktikisht si sektorin privat, ashtu dhe për riciklimin e tyre, por njëkohësisht ata që merren me grumbullimin, ndarjen e tyre, ta nxjistë me mekanizma ekonomik në mënyrë që ne përpara se të mendojmë për të mbledhur plerat e botës për të sjellë në Shqipëri, të shikojmë, të ezaurojmë, të zgjidhim këtë problematikë akute, e cila është e lidhur ngushtë me shëndetin e njeriu, është e lidhur ngushtë me peizazhin, është e lidhur ngushtë me ekonominë, pasi zhvillimi i turizmit nuk do marr ato përmasa që duhet nëse realisht ne kemi këtë pamje që ofron sot peizazhi shqiptar, plazhet shqiptare, pavarësisht nga retorika politike që përdoret të Partisë Demokratike që është në pushtet. Sipas së cilës ky është një ligj i hartuar sipas standardeve të BE-s. Po, sigurisht, mirë po kjo lidhet me problematikën reale që ka çdo vend. Ne nuk jemi kundër këtij ligji në tërsi, ne jemi kundër atij elementi i cili praktikisht nuk nxit riciklimin, mbledhjen, grumbullimin dhe ndarjen e mbetjeve të vendit. Praktikisht ne kemi gati 2 vjet që është miratuar ky ligj dhe ne nuk kemi asnjë progres në drejtim të pastrimit të vendit nga kjo problematikë që sapo përmenda. Pra ky mekanizëm që është vendosur aty e ndalon, nuk e nxit, nuk krijon një klim të përshtatshme për të zhvilluar këtë veprimtari që themi ne. Dhe për këtë duhet që shteti në radhë parë të jetë angazhuar në mënyrë që edhe nëpërmjet ndihmës shtetërore, pra nëpërmjet mekanizme ekonomik të nxisë si investitorët që kanë investuar për ngritjen e fabrikave me kapacitetet përkatëse, ndoshta edhe impjante të tjera ricikluese, por ama nga ana tjetër të nxisë dhe këto grupime të shoqatat, të cilat merren me grumbullimin e mbetjeve, riciklimin e tyre dhe çuarjen nëpër fabrika. Kur të ezaurohen të gjitha këto, nëse bie fjala kërkohet që të sillet plastik nga jashtë, nëse kërkohet që të sillet letër e tjerë, fare mirë mund të bëhet ky lloj importi. Por do përmendë një fakt tjetër shumë signifikativ, është që në Shqipëri vlerësohet që hidhen në plera sot rreth 100.000 ton në vit letër. Pra letër, celulozë në përgjithësi. Dhe kapacitetet të ricikluese në Shqipëri janë diku te 30-40.000 ton. Pra si ne të mendojmë, pra të kemi këtë lloj hedhje dhe mos shfrytëzimi të këtyre që në fund fundit mund të kthehen në lënd të parë vendi dhe ndërkaq ne ofrojmë mundësinë që të sjellim plera nga jashtë. Ky është elementi i parë, pra ligji nuk krijon klimën e përshtatshme, gjë që ka vërtetuar në këto 2 vjet eksperiencë që ligji është duke funksionuar. Elementi i dytë shumë i rëndësishëm është sepse vende si Shqipëria janë vende terminale të cilat praktikisht edhe nga eksperienca në botë vende në cilat dërgojnë mbetje të rrezikshme. Dhe Shqipëria nuk ka kapacitetet e duhura. Ka një vlerësim të institucioneve ndërkombëtare në lidhje me doganat në Shqipëri, të cilat thonë se janë tejet poroze në krahasim me doganat e vendeve fqinë, që do thotë që këtu mund të infiltrohen edhe mbetje toksike për shkak së pari mungesës kapaciteteve,
mungesës profesionalizmit dhe së treti për shkak të nivelit shumë të lartë të korrupsionit. Në eksportin, do me thënë, ardhjen e lëndëve toksike në Shqipëri, luen shumë para. Luen shumë para dhe këto para fare mirë mund kompromentojnë nivele, jo doganierësh, por nivele kryeministrash, si që ka ndodhë rëndom që e kemi parë në media, që shpesh herë dhe ju jeni bërë denoncues të këtyre ngjarjeve. Kjo është arsyeja kryesore. Ne do të suprimojmë, do të revokojmë atë nen i cili praktikisht shkakton mungesën e mundësisë për të ricikluar mbetjet në vend. Dhe me heqjen e kësaj ne jemi të bindur që duke luajtur rol shteti në drejtim të politikave për të nxitur si biznesin privat, pra si atë përpunues, njëkohësisht dhe atë mbledhës, do të bëjmë të mundur që ne të realizojmë këtë mundësi. Kërkoj ndjes. Keni prezantuar një program për mjedisin. Nëse mund të përmbledhim me disa pika? Në fakt, problematika mjedisore për shpërtar durkeq, por sot kryesisht janë aspektet kryesore të burimeve natyrore të cilat janë një gjendje vërtet degraduese, të cilat janë të dukshme, jo vetëm për një ekspert, për një specialist, po për mbarë shqiptarë. Dhe kjo duke qartë fare lidhur me si e menaxhojmë ne pasurinë tonë kryesore që është toka, nga pikpamja e zhvillimit planit urbanistik, nga pikpamja e erozionit, si menaxhojmë ne pyjet, si menaxhojmë ne kapacitetet të shumta që ka Shqipëria në lidhje me rezervat ujore, si menaxhojmë ne biodiversitetin në tërsi, si menaxhojmë ne cilësinë e ajrit urban. Si menaxhojmë pra ne cilësinë e ajrit urban. Dhe në këtë realitet është për të ardhur keq që ndjeshmëria e qeverisë Berisha në këto 8 vjet për te retorikës që është përdorur në vitin 2005, ku pretendohesh se do të atakoheshin dhe do të ndalohesh degradimi i gjithë tyre burimeve natyrore që në mandatin e parë, pra angazhimi tyre është në vitin 2005, praktikisht nuk kemi pothuaj se asë një realizim të ati program. Për kundrazi, ne kemi një përkeqësim të cilësisë së këtyre burimeve. Bie fjala, qeveria Berisha në atë kohë u prononcua se do të përgjysmonte problematikën e ajrit urban, pra duke ullur në dotësit. Në fakt, po që se i hedhim një vështrim edhe të dhënave të institucionëve shtetërore në lidhje me disa element që përcaktojnë cilësinë e ajrit urban, si kurse janë oksidet e azotit, benzeni, edhe një grimcë materiali në suspension, i cili quhet ndryshe edhe PM2.5, vjetë re që në të gjitha qytetet kryesore, përfshirë dhe Korçën se ishim dje, ka nivele që janë në momente caktuara të orarit të ditës, janë në prag të tejkalimit kufirit maksimal të lejuar. Ajo që është shumë e rëndësishme në programin tonë është që problematika mjedisore do të bëhet pjesë integrale e zhvillimit ekonomik të vendit. Çdo sektor, në të gjitha investimet që do bëj, paraprakisht do të konsideroj problematikën mjedisore. Problematikën mjedisore ne e shikojmë si një problem të lidhur ngushtë, jo vetëm thjesht me pasërtinë, po e shikojmë të lidhur ngushtë me shëndetin e popullit, e shikojmë me zhvillimin ekonomik të vendit, dhe në fund fundit edhe si një të drejtë që futet e drejtat e njeriu. Dhe në këtë drejtim ne do të vendosim përveç kapacitetit të ndërtimeve të administratës që praktikisht ka degraduar për shkak të militantizmit që është bërë prezent dhe bie fjala vetëm një sektor, po përmendum këtu sektori pyjeve nga 36 drejtorë që ka, vetëm një numër të kufizuar ka që janë inxhinier pyesh, nuk kanë backgroundin e duhur për t'u përgjigjur asaj problematike aq akute siç janë pyet që pasqyrohet pastaj dhe në dëmet e mëdha që sjell përmbytja që praktikisht ne e vëmë re në Shkodër edhe këto ditë. Kjo është një problematikë e cila ka lindur në 8 vitet e fundit, është një problematikë akoma më e gjatë. Është përkeqësuar, imagjinoni para
3 vjetësh, 4 vjetësh, ne dëgjuam kryeministrin e Shqipërisë dhe zonjën Topalli që thanë që kjo përmbytje ndodh një herë në 100 vjet dhe kanë kaluar brenda një harku kohor 4 vjetësh, ne kemi 3 përmbytje në Shkodër, shumë të mëdha. Ndërkohë që ekspertët e Institutit Hidrometeorologjisë fare mirë konfirmojnë se situata të rreshjeve të ngjashme me këto që kemi kaluar dhe këto javë kanë qenë fare të zakonshme para viteve 90. Dhe ato s'ka ndodhur për mbytje të kësaj natyre. Problemi është që këtu kanë degraduar si institucionet shkencore që merren me parashikimin dhe parandalimin dhe informimin e qeverisë për të marrë masat e nevojshme. Këtu mungon vullneti njëkohësisht edhe angazhimi financiar për të realizuar në mënyrë që të rehabilitohen të gjitha ato dëme që janë bërë në drejtim të pyjeve, në drejtim të pritave, në drejtim të kanaleve kulluese. Ju shpesh herë keni transmituar në media lidhur me faktin që elektropompat nuk punojnë. Jo më larkë se para 2-3 muaj dëgjoja në lajme që në Lezhë kishte rënë një sasi fare e vogël e rreshjeve dhe Lezhëa ishte përmbytur. Pra kjo tregon një papërgjegjshmëri dhe një kohësisht mungesë vëmendje dhe vullneti për të realizuar minimumin që duhet bërë në këto sektor. Po të vëmre, bie fjala për erozionin. Erozioni është bërë një problematikë e madhe që ka përfshirë pothuajse gjithë Shqipërinë. Kohët e fundit ju raportuat edhe për Apollonin, e cila është duke rrëshqitur dhe që është një trashëgimi kulturore me vlerat jashtëzakonshme historike, që mund dëmtohet dhe njëkohësisht edhe mund të humbas. E në këtë drejtim nuk mungojnë ekspertët, gjeologët, hidrogeologët, në mënyrë që të shikojnë karakterin e shtresave dhe masat përkatëse për të ndërhyrë. Për fat keq, në këtë drejtim, në 8 vjet qeverisje të Partisë Demokratike, ne kemi një rënim dhe një degradim të institucioneve shkencore që kanë shërbyer si paralajmërues, si studiues që informonin qeverinë për të ndërmarrë masat e nevojshme për të parashikuar këtë që... Po, Zoti Baraj, këtë program të uajnë për mjedisin, e keni konsultuar dhe me aleatin e ri me Lëvizjen Socialiste për Integrim? Ne sapo kemi krijuar këtë lloj aleance, por unë jam i bindur, unë njoh ekspert, koleg të kësaj partie të cilët kanë punuar në universitet, janë marrë gjërë dhe gjatë me problematikën mjedisore, përpara se si thua të pozicionoheshim në këto pozicione, ne shpesh jemi takuar dhe kemi gjetur të njëjtën mendje në lidhje me drejtimin dhe investimin dhe zhvillimin që duhet bërë në problematikën mjedisore. Këtu kam parasysh Edmond Panaritin, i cili është profesor dhe në këtë fushë dhe që realisht ka një ndjeshmëri maksimale dhe jam i bindur që do të gjejmë gjuhën e përbashkët. I kanë numrat Partia Socialiste për të fituar në 23 qershor. Pse u desh kjo aleancë me LSI-n? I drueshit humbjet? Sigurisht kjo lidhet me realitetin shqiptar. Realiteti shqiptar është i deformuar. Në Shqipëri nuk funksionon demokracia. Nëse në Shqipëri do të kishte zgjedhje të ndershme, të drejta, të cilat nuk janë konfirmuar asnjëherë pas vitit 1992 në Shqipëri, dhe veçanërisht sa herë ka qenë aktor në organizimin e zgjedhjeve Partia Demokratike, gjithmonë kemi patur një deformim të jashtëzakonshëm. Është pikërisht fakti se Partia Demokratike edhe sot nuk ka vullnetin që të kryej zgjedhje të ndershme, pavarësisht retorikës që përdoret të rëndom. Unë këtë retorikë që përdor Berisha e kam dëgjuar fare zakonshëm të përdor me nota po kaq të larta edhe në vitin 96, kur ai bëri masakrën e parë elektorale. Dhe pikërisht në këtë situatë neve kemi krijuar këtë front dhe ky front unë shpresoj që do të zgjerohet. Dhe duhet zgjerohet pa dallim nuance politike, sepse në Shqipëri nuk ka vlerë demokracia, pseudo-demokracia, nëse ne nuk do të realizojmë realisht atë që është normale për gjithë vendet e rajonit. Jemi bërë delezez në rajon dhe kjo falë pikërisht kësaj mënyre menaxhimit të zgjedhjeve. Ne jemi të bindur që duke u bërë një front i madh, dalga do të jetë aq e madhe sa dhe manipulimi Berishës do të jetë i pafuqishëm për ta zbrapsur këtë dalë.
Dhe për këtë ju boni një aleancë me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Atëherë çfarë i lindje? Nuk është vetëm kjo arsye. Ky është një bashkim ndërmjet dy komuniteteve të majta. Komunitete të cilat historikisht kanë treguar dhe individet brenda saj vlera. Dhe ky nuk është bashkim individësh. Ky nuk është bashkim kryetarësh partish. Ky është bashkim i komuniteteve të cilat në thelb duan që në Shqipëri të vendoset demokracia. Në mënyrë që bashkëmoshatarët tuaj mos të mendojnë që të largohen nga Shqipëria, sepse ju keni një vend pune. Unë jap mësim në universitet dhe shumica e tyre duan të largohen, pikërisht sepse këtu realiteti nuk është i ndershëm. Nuk është i ndershëm në zgjedhje, nuk është i ndershëm punësim, nuk është i ndershëm në konkurrencë. Klientelizmi dhe fakti se sa i shërben një partije në pushtet ti ecën për para, është një tipar shumë dallues në Shqipëri. Dhe ne jemi kundër kësaj gjelle që përpiqet na servir kryeministri. Pjesë e qeverisë të 4 viteve të fundit ka qenë Lëvizja Socialiste për Integrim dhe ju për këtë parti politike keni pasur shumë për të thënë gjatë këtyre 4 viteve. Çfarë i lindje do të jetë nëse kemi një bashkëpunim mes opozitës dhe një pjesë e cila ka qenë në qeveri? Mund të flitet për i lindje? Absolutisht po, sepse në programin tonë nuk ka asnjë ndryshim, asnjë tërheqje. Dhe këtu kanë parasysh ato elementë që përcaktojnë thelbin e programit, bie fjala. Ne mbas 250 vjetësh, sepse 250 vjetë për para Europa vendosi pambarsin e pushteteve, legislativi, ekzekutivi edhe gjyqësori, ne mbas 250 vjetësh do të vendosim këtë tipar të demokracisë që përbën thelbin e funksionimit të një shteti demokratik, tipar i cili praktikisht cënohet nga kryeministri i vendit, i cili nuk lejon që presidenti të jetë i pavarur, prokurorit jetë i pavarur, të gjitha gjykatat jenë pavarura, dhe që ndërhyn dhe futet të KQZ-ja dhe kudo. Në Shqipëri ka vetëm disa institucione që janë partit politike, janë të pavarura. Është PS-ja, është LSI-ja, dhe partit e tjera të koalicionit opozitar që janë pavarura. Berisha sigurisht do të donte që dhe këto të ishin vegla, ashtu si kurse u tentua në vitin 91 që të bëheshin bie fjala bashkimet profesionale, parti, organizata e gruas të bësh një parti, edhe Berisha do të donte që të kishte këtë loj salate në realitetin shqiptar. Por që praktikisht ne, pra duke u kthyer tek programi, do vendosim pamarsinë e pushteteve, do të vendosim rendin, do të vendosim votën e lirë. Që është një, edhe një gjë tjetër do të them, që se ju jeni në këtë institucion, unë nuk e di çfarë bindje shkeni, por mësuesët të mos trëmben të shprehen publikisht për forcën politike që ato përkrajnë. Praktikisht sot, në qoftë se një mësues shprehet politikisht për preferencën e tij ose të saj, ai ajo praktikisht pushohet nga puna. Ne do të vendosim... Nëse do ndodhe një njëjta gjë, kur Partia Socialiste nëse vjen në pushtet? Unë do thosha, jo vetëm që Edi Rama e ka si tipar këtë bilesë, shpesh nga militantët akuzohet se ai nuk bën dallim kur shikon njeriu në Zoti, e shikon të Zotin praktikisht, e merr në punë dhe i ngarkon i varë çelësat në qafë për ta çuar punën përpara aty ku duhet. Por, po të vini re, ju jeni e re, ndoshta se mbani mend, para 8 vjetësh, kur ishte Partia Socialiste në Shqipëri, nuk ekzistonte kjo klim, ky ngërthim që ekziston në marrëdhëniet midis njerëzve, mësuesët, opinionistët e ndryshëm, por shoqëria në përgjithësi ishte më e çliruar. Ne do ta çlirojmë shoqërinë shqiptare nga ky ngërç që është futur për shkak të një koncepti provincial që për fat keq sot dominon Shqipërinë. Zoti Bare, për të kthyer te alianca me Lëvizjen Socialiste për Integrim, kjo ka qenë një aleancë e cila ka dhënë ngjallur shumë debate dhe reagime. Nuk i drueni se kjo mund të sjellë dhe firo në votat që do të shkojnë për Partinë Socialiste dhe për të majtës në përgjithësi. Të them të drejtën, këtë lloj ndjesie në ditën e parë ka patur një reagim i cili veçanërisht nga njerëzit të cilët mendojnë me zëmër, dhe nuk mendojnë shpesh me kokë, pra emocioni dhe kjo është e natyrshme që tek njerëzit fillimisht dalin shprehin emocione dhe pastaj fillon dhe bëhet më cerebral
fillon dhe mendon, mëftot, cilat janë anët pozitive, cilat janë anët negative. Sot që po flasim, një shumicë njerëzish që patën këtë lloj reagimi, konfirmojnë dhe justifikojnë dhe e shikojnë si një mosdoshmëri këtë aleancë. Aleancë e cila mbi të gjitha, duke dalur nga këto problemet e vogla që shpesh një pjesë e mediave përpiqet që ta mbys këtë lloj aleance, këtu dalin probleme shumë të mëdha. Dhe problemi më i madh është ai që thash pak më parë, që përbëndet i parin kryesor të programit Partisë Socialiste, të vendosjes të demokracisë reale në Shqipëri, ndarjes pushteteve dhe realizimit të zgjedhjeve të ndershme, dhe futjes së Shqipërisë në shtratin normal të zhvillimit, ku nuk ka klient të qeverisë, ku nuk ka zyra që duhet të takoj biznesi për para se të takoj kryeministin për të marrë lejen firmën për një investim, të gjitha këto ne do t'i shëmbim, si thuash, në mënyrë që edhe shqiptarët, rinia, mos të ndodhë sot, mbas 22 vjetësh, të ketë një mendim të ngjashëm si në 92-shin për të braktisur këtë vend. Sepse, po të dini, në për klube, nuk janë studentët ato që mbushin klubet, para dite, janë mosha 25-20 vjeç, janë të papunë të gjithë. Ky vend nuk u ofron atyre mundësinë për të jetuar, për të krijuar familje. Imagjino një çift që kërkon të martohet dhe asnjëri s'është në punë. Si do ndërtoj jetën pa një bazë ekonomike? E sigurisht sytë e tyre pastaj hidhen jashtë Shqipërisë. Edhe një pyetje të fundit, pse ra ideja e një opozite të bashkuar? Si kuptoj, opozita praktikisht është e bashkuar. Ne presim që këti koalicionit i bashkëngjiten edhe partit të tjera. Në qofë se partit të tjera do të mendojnë në mënyrë racionale, duke vënë në plan të parë këtë problematikë reale, se kjo nuk është fantazie e Partisë Socialiste, unë jam i bindur që ata do të bashkohen. Por edhe kaq sa jemi, ne do të fitojmë bindshëm në 23 qershor. Zoti Baraj, unë falenderoj që ishit në studio me mua. Faleminderit edhe juve.